ngriheni me kurriz nga video walli. Hyn mes të dashur se e Jo. Hajde, hajde në mes, Shëndrit, hajde në mes. Presim zarfin në studio. Si kamarier në restorantin djathtë. Publiku ka vendosur që kaq afër finales mes Edisës, Shëndritit dhe Juelës, banori që nuk mund të vazhdojë garën dhe i duhet të dalë sonte nga shtëpia, është Juela. Juela më vjen keq. Shëndrit, Edisa, urime. O Edisa, do më ndihmosh? Ua, urime, urime, urime. Do më ndihmosh me një Juela. E, Big Brother të dua! Big Brother! Në shtëpinë e Big Brother sonte. Moj Edisa qa pas ke qenë magjistare me kazan të zi. Po më do këtë kush del me mua. Bardhë, dashur, të bardhë. E di sa. O jo, po prit, po. Tani do ju përshëndes gjithëve, mo hajdeni, hajdeni, hajde, përshëndes. Rogjin do ta përshëndes të fundit. Hajde, do ju jap. E ka do të dalë po doli. Tani, të përshëndes ty, Edisa, ka qenë shumë, shumë kënaqësi. Faleminderit. E dashur, mësoj që derën ta hapin me. Po, po. Apo nuk ta kanë hapur një herë derën. Shëndrit, të përshëndes, të përshëndes. Okej, shumë sukses Ciao, ja. ciao, ciao Selena, ciao. Definitivt. Kujdes për veten. Patjetër. Edhe me zorë pres të dëgjoj këngët tua zogjë. Brikena të përshëndes. Faleminderit. Faleminderit. Roxhi, u taku imi më i mirë. Faleminderit shumë. Atëherë shifemi. Fiton We love you. mirë, më Roxhi. Love you. Ciao guys, faleminderit për gjithçka. Kujdes për veten. Sepse pa kuqa mendon. Dielli të dyja për një herë do dalin. Të dyja për një.